الثالث من أركان الإسلام إيتاء الزكاة. لماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم إيتاء الزكاة ولم يقل الزكاة؟ Shtylla e tret prej shtyllave të islamit është dhënja zakatit. Përse është shprejur Muhammed s.a.s. më këtë formë, jepja zakatit, nuk ka thënë thjeshtë zakatit. Na, hatta të kha dhe zaka min amual muajena. Dhënja zakat është ka ordur ke shpreje në mënyrë që të aludan që e zakatit mirët vetëm prej pasurive të saktuar. Fi zemen muajen, fi wakt muajen. Në ipet prej pasurie saktuara, në kohë të saktuar. Be mëkdar muajen. Me sasi të saktuar. Ela taifë muajen, asnafët themanje. Tek një kategori e saktuar, që janë tëtë kategori që përmenë në libën e Allah. Wa li hadha qal, i ta e zëka, wa lem jakul e zëka. Pra ta shtu ka thënë dhënja zëkate, nuk ka thënë vetëm thjesht shtu dhe islam të është dhënja zëkate. Wa zëka, al wajiba të nqasim ila qismejn. Zakati obliguar ndahet në dy kategori. Zakat mal, zakati i pasuris, wa zakat beden, zakat al beden hi zakat al fitr. Dhe zakat i trupit, kurse zakati i trupit është ai zakati i fitrit që jepet pas muajit Ramazan. Zakat al mal, al dhahab wal fidda wal umlat al waraqiya mithla al euro wal rial wal dollar. Naam. Zakati i pasuris është zakati i arit, argjentit dhe i monedhave të letra siç është euro dhe monedha të ngjashme. Wa zakat al ibl wal ghanam wal baqar idha kanat tadhhab wa tar'a la yashtari laha 'alaf. Kategoria tjetër e zakatit të pasuris është të jepet me zakati i baktive, siç është i lobëve, i deleve, gjëra të tjera, po që i lën të kullotin nëpër livadhe. وزكاة الخارج من الأرض ما يخرج من الحبوب والثمار. ذا لويت يا ترشت تتعب زكاتي بر دريثرات دريثرات إن زيار الله زيل بريتوكس. وزكاة عروض التجارة ما عد للبيع والشراء مثل لدي السوبر ماركت لدي محل بيع الأخشاب بيع المواد الغذائية مواد البناء. ذا لوي كاتر زكاتي إش زكاتي مالرا تركتيس سيتش تراسي ما تسي كا سوبر ماركت apo ka mallra që i paraqet në që të bëj me to shitje apo gjëra të ngjashme që i para që bën tregti me to, pra edhe për këtë kategori duhet të jepet zakat. Naam, wa indana kadhalik nafila sadaqa lillah subhanahu wa ta'ala ghayr hadhihi alwajiba wallahu a'lam. Përveç zakatit që është i obliguar, ka edhe lëmosh vullnetare që mund ta jap njeriu në çfarë do lloj kohë. Nuk e ka të obliguar, mirë po është vullnetare dhe është prej vepra më të mira. Allahu e din më së miri.